qytetarë të nderuar, të gjithë jenë të njohtumon me gjendën e përgjithshme me virusi cili ka kaplu gjithë botën. Një gja është shumë rëndësishme që ky virus është i kontrolushëm. Obligimi jonë ne si qytetarë është që të respektojmë regullat edhe të rrimë në shtëpi. Ky është një apel për të gjithë qytetarët të rrinë në shpi dhe të dalin vetëm për nevojat të ngushta që ka do të kjetë. Kjo situatë shpresojmë se do të kalojnë sa ma shpejt pa pasoja për njëzit tanë. E dim se kena probleme të shumëta, probleme ekonomike, probleme sociale. Të gjitha ato do të kalojnë dhe për sëri ne do të jena ata pra të gjithë qytetarë të komunës ulqinit që të i përbalojnë ato probleme për sëri do të vinë sezone turistike, për sëri do të filojnë bujësia për me lurzu, por në rënd të parë duhet që të mbrojmë, pra, popullatën tonë, të mbrojmë fmitë tanë, për e të rësy, kjo është një apel. ju Jullutena, mos dilni prej shtëpijëve të jojë. Komuna Ulçinit është organizu që të mërin dikmat në së cilin shtëpijë dhe besoj se në ato Numre të telefonit të cilët janë dhanë edhe kontakte që kanë me qenë, pra, prej komunës urqinit, kënë me qenë të njoftumon edhe kënë me qenë të vizitumon. Pra, edhe njëherën, kjo është një kërkes për të gjithë. Ju lutena, mos dilni prej shtëpjeve. Kjo është njëra ma mirë që ta kontrollojmë pra përhapjen e virusit. Ju falen